data 20 dhe 21 janar ishte rezervuar për yjet e folklorit shqiptar, Rifat Berisha dhe Bashkim Syla, të cilët për shkak të kërkesave të mëdha u ftuan te kafe bar te Tigri në Gjermani të mbani mbrëmje të paharruar me muzikë folklorike dhe ashtu siç edhe premtuan që do të bënin atmosferë të paharruar, ashtu edhe ndodhi. Nga Kosova morën rrugë për në Gjermani dhe për dy netrallazi, me fillim nga ora 19, mblodhen simpatizantë shumë të muzikës folklorike, bashkëadhëtar të kësaj ane, për të argëtuar e për të kënaqur së bashku.
Shik Ibrahimi, pronar i kafe bar të Tigrin një herit, edhe organizatori i kësaj mbrëmje dhe të tjera që i bën në lokalin e tij, falenderoj të gjithë mysafirët që kishin ardhur të merrnin pjesë në këtë mbrëmje folklorike, duke falendëruar përzemërsisht edhe rapsodin shqiptar Rifat Berishën bashkë me Bekim Demen dhe rapsodin Bashkim Syla. Por, që nga Kreshniku nuk munguan as përshëndetjet për radio televizionin Fontana dhe Bacin Zeq. Mirëmbrëma. Edhe herë kisha dorë si duar trokitë shumë bollë për hyjet e folklorit, Rifat Berishën dhe Bashkim Syla. Që kanë zgjedhë sonë të veqim këtu të Tigri, lozin shqiptar edhe miq nga Shamir. Unë sonte kom edhe musafir shumë special që ka ardhur nga Kosova me vizitu këtë vend këto edhe me vizitu mu edhe gjithë bashkëdhëtorët. E duhet të ardhrokite shumë mollë për Bastin Zesh nga RTV Fontana e qëto që në ka ardhur një ardhrokite dhe mas mollë. Bastin Zesh, faleminderit që ka ardhur me kamerat e tua. Çdo ditë na arkton gjithë gurbëçorëve, çdo ditë je ofër nesh. Kështu që faleminderit. Pa qetë gjatë pasazhës ti edhe gjithë shikuesit e tu. Një përshëndetje për RTV Fontanën me Eduard Trokitë shumë të madhe. Faleminderit shumë pasazhës. Oh,
së kohën e detaj. Ta shpretë e shqitë të më shëndes gjithë juve, pra me një kemë vazhdim për presidentin Ibrahim Rugova. Shëve për të nëzvesh, po të që jetë kohën, ka. Gjitha shumë të e këtim parohi të këtë temi për të gjithë juve. Oh, him, call him,
Safiret, që morën pjesë në këtë mbrëmje, përveç që u kënaqën e u argëtuan pa fund, ata edhe shfrytëzuan rastin edhe të njihen për së afërmi me njëri tjetrin. Të gjithë vëllezër shqiptar që këtë mbrëmje dhe të tjera që organizohen te Tigri do të mbesin të paharruara.
pas ka pështu se unë për ty t'i shartësu për i skele. I duar drogit jo mas për këto këto. A ko mundësime më kalëcu ku e këtë atë garden bot? Si që një mujë ditë shlek të vetër edhe jënë kam vitu i poni unë zezën po të lega i të arë drogitë për krejtë shtarë të arbajta a ku mundësi me më kalëcu vëc vizë e lega elektrika i duar drogite për elektricist në të poc në u rëftu në ma eksperti në Gjermania rëftu të jash këj unë për u shtilës respekt shumë qëre njeve nga kanë kirë shumë kanë thunë këta për u shtila këta për u shtila dhe që pashas zotën njerëzit më të mirin i jo. Ja u ho zemën, i kësë më një hertën më në. Respekt shumë. Qërë, unë e kom shumë me thonë. Po me bubi Anis, unë e me thonë atër, dojë qejë sa t'i shpisë qërë e qëtë rëndë, përtanë. Qëtë që unë e t'u mja u në rëndin. Po, bukjan, amo, traditën e dukajinit, miku është i zotë i shpisë. Da e më kësha dorë sonë të mjë respektur këta. Kuj, duar drogitë e shumë kohë për e nga për ishen. A e mërë shumë. Edhe sonë të kom flozën për e të në unëve. Më tha dikur shta kreshnik. I dhe shë hebu klianë. Më tha rrujë se për të një dherë në kom. I thosht se Buklan shkom zhjon se me heti, thajmë nësa. Po Buklan, ti thaj e krejt zamër se ti e zamër atë jasporës. Falimdarës shumë, valdeti një ka shotu i kesh, partnerin tem, e kohë i firë në fasodë, se aty i duar të rokitje për fasadirën atë. Dhe shumë, kanor të shumë për i ulmi që atje me pjesë borë sotit me rrë i duar drogite për ulmin nga kanor që atje prej në mbirgit i duar drogite për në mbirgit i kira kështu edhe patazej që kanë shu i dritë kuqe që atje kështë si kur gjokë i duar drogite për patazej që në të rrë mikrofoni sonë të është i qëty në burrau, unë e publikisht prej qëti momentit, bacin e rifat, edhe bashkim zylen, po eftojmë me datën 17 edhe 18 shkurt festën e pavarësisë Kosovës. Prej qëti momentit e ka festën të anë. Bac, gjëre, ju jeni zemra e shqiptarisë edhe normal duhet me qenë qdo qytetë. Vesh gjithmon, imit me mfrejtën këtë ven, ti legjenda i folklorit shqiptar, unë jom rrit me kongët e tua, unë i sdo dit të betunaj në gjoj kongët e tua, sepse ti je motivi i krejt prezave për me dosh me t'hinde dhe për me dosh të atë dheu. Qdo që i doar drokite për legjendën, në fatë për ishë, të ndëruar të pranishëm këtu, të t'ju përshëndes,
Dhe ju falenderoj shumë për atmosferën që po krijoni këtu. Është knasi shumë e madhe për neve kur i shohim të gjithë shqiptarët këtu të bashkuar. Kanë ardhur nga vende të ndryshme të Gjermanisë dhe unë i falenderoj shumë. Meritojnë të gjithë njerëzit që janë mërgjimtar nga Kosova, nga Shqipëria dhe nga trojet shqiptare, meritojnë një respekt veçantë për arsye se kontributi juaj është shumë i madh për Kosovën. Vërtet ju, që ka jeni para luftës që keni qenë këtu, keni dhënë kontributin e juaj gjithmonë. Po, kontributi juaj, ndihma juaj shumë e madhe ka qenë edhe gjatë luftës, se po mos ishte ju, vështirë do të ishte lufta në Kosovë, edhe më vështirë, bolle vështirë ka qenë, po do të ishte katastrofale. Po me ndihmën tuaj kemi kalu dhe qysh. I falenderojmë të gjithë familjarët e dëshmorëve të cilët i kanë lanë vendet, kulturët këtu, të mira, jetën e mirë, dhe kanë lanë Kosovë, kanë lanë edhe jetën, kanë derë gjakur. Pra ndaj meritojnë një respekt veçantë familjet e dëshmorëve. Gjithashtu meritojnë respekt të gjithë ata që kanë kontribu për lirinë e Kosovës, dhe tash respekti shumë i madhë për juve, dhe të t'jemi mirë njës gjithmonë juve, se ju përndani t'jersën e juve me neve këtu, për në qitë një shumë pare, shumë tolla këtu, shumë letë, nuk fitohen letë e dimna gjithë. Po, do t'jemi mirë njës gjithmonë juve dhe ju falenderojmë nga zemra. Falemderit për krejt atmosferin që po krejani. Falemderit shumë. Share.
Yeah.
Hajde, bacim zeć, sve cijete, tri, pa nađe fontane, hajde, zeć, ovo.